fort lumturi. E diel sot dhe u mblodhën përsëri së bashku në këtë mbledhje adhuruese për të lavdëruar dhe falendëruar Perëndin Triadik, krijuesin ton dhe shpëtimtarin ton Jesu Krisht, si edhe për të mësuar më shumë për besimin ton dhe të fuqizojmë për parimin ton drejt shenjtërimit. Fragmenti ungjillor sipas Mateut që u lexua sot na përshkruan përsëri një mrekulli, një shërim me anë të fjalës dhe fuqisë së Krishtit. Ky fragment na përcjell mesazhin se Zoti Krisht, me dashurinë e tij për njerëzit, tregon përsëri fuqinë e tij si i mirë mbi të keqin dhe Perëndin mbi demonët. Dhe së dyti, forcon besimin ton dhe të mos jemi bespak. Kjo ngjarje përmendet në të tre ungjitë sinoptik, duke dhënë të qartë dhe të detajuar shërimin si një mrekulli. Zoti Krisht, duke zbritur me tre nxënësit të tij, Petron, Jakovin dhe Joanin nga mali Tabor pas metamorfozës, pra shpërfytyrimit të ndritshëm, sheh poshtë dhe takon një turm rreth nxënësve të tjerë që kishte lënë poshtë dhe disa shkruesve të ligjit që grindeshin me ta. Shkak ishte bërë një burr që kishte të birin e tij të vetëm, të rinë në moshë, të sëmur epileptik me sëmundjen e hënës ose ndryshe të tokës, që i themi, por që zotëroi nga një demon, nga një frym me mece. Ky demon e torturonte prej shumë vitesh që fëmijë të vogël. E kapte kudo dhe shpesh e bënte të bërtiste pa pandehur, e përplaste në tokë, e rrëkulliste, e hidhte në zjarr e në ujë, i ngrinte dhe i bllokonte gjymtyrët. I nxirrte shkum nga goja, kërcëllinte dhëmbët, e dërmonte, pra e shkatëronte si qenie. Pra një gjendje e tmerrshme, e frikshme dhe shumë e dhimbshme. Nuk ishte gjetur ende shpëtim. Por çfarë vuajtje pra kishte fëmia, ashtu edhe prindi njëkohësisht. Ky prind përpiqej, por ende nuk ishte gjetur shpëtim. Madje as nga nxënësit e Krishtit, sepse u tha atyre dhe ata nuk mund të ndot. Por me të parë Jesu Krishtin, ky baba i ra në gjunjë Krishtit duke i thënë: "Nëse mundesh të bësh diçka, mëshirona dhe ndihmona." Te Krishti i përgjigjet: "Nëse ti mundesh të besosh, çdo gjë është e mundur për atë që beson." Babai i djalit pra thot në vazhdim: "Besoj o Zot. Ndihmo mos besimin tim." Ndonë se përpiqe pra të besonte, por mos besimi e zëtëronte. Nevojitej të kalonte nga besimi i pjesëshëm në besimin e plot. Dhe për këtë kalim i nevojitej ndihmë, i nevojitej fuqi. Dhe këtë fuqi e mori me anë të lutjes, kërkesës që i bëri Krishtit me përulësi. Duke thënë pra: "Besoj o Zot. Ndihmo mos besimin tim." Në vazhdim, Krishti e qortoi demonin dhe urdhëroi jo vetëm që të dalë prej tij, por edhe të mos kthehet më. Dhe kështu ky djalë i ri u shërua më një herë. Me këtë shërim, Krishti tregoi që nuk ishte thjesht profet që bëri mrekulli në emër të Perëndisë, por ky kishte pushtet mbi demonët. Dhe pas shërimit, nxënësit me shumë kuriozitet, por edhe shumë të çuditur, e pyetën Krishtin për arsyen që ata nuk mund të ndot të nxirrin demonin. Dhe Zoti, njohës i thellë i çdo gjëje, dhe i mendimeve dhe i zemrave, dhe mësuesi tyre ju përgjigj dhe i tha: "Për mos besimin tuaj, prandaj nuk kishit fuqi dhe nuk mund të ndot." Por mos besimi nuk ishte vetëm tek nxënësit. Ekzistonte edhe tek babai i djalit, por dhe tek shkruesit e ligjit dhe tek turma për qark. Prandaj dhe pak më parë Krishti i karakterizoi ata të gjithë së bashku si turm, duke i thënë: "Brez i pabes dhe i shtrembër." Por veçmas
Krishti u mësoi nxënësve edhe më thellë për mos besimin dhe besimin e tyre. Ai i tha atyre: "Në pa që besim sa një kokër si napi, do t'i thoni këti mali, shko së këtemi atje dhe ai do të shkoj. Dhe nuk do t'ket gjë që të mos mund t'a bëni ju." Pra rënja e pafuqishmërisë së tyre ishte mos besimi. Sa më shumë besim, aq më shumë fuqi. Krishti u kishte dhënë nxënësve të tij shumë pushtet. Pushtet madje edhe të dëbonin demonët. Dhe siç duket, besimi i tyre u dobësua. Dhe kështu u dobësua edhe fuqia e tyre, edhe pushteti i tyre. Fuqia e humbur tani mund të fitohet vetëm me besim. Fuqia e tyre bazohet në fuqinë e Krishtit. Në emër të Krishtit kishin fuqi që të pastronin dhe të shëronin dhe të bënin mrekulli. Ky referim në Krishtin ishte ushqimi dhe fuqia e apostullëve. Ata në vetvete nuk kishin fuqi të tillë hyjnore. Prandaj dhe Krishti në vazhdim u mëson nxënësve në veçanti, duke i thelluar edhe më tej, duke thënë: "Kjo lloj fryme demoniake nuk del vetëse me lutje dhe agjërim, pra me kreshmim. Lutja dhe agjërimi, pra kreshma, janë dy shtylla të forta të besimit. Dy flakë zjarre që djegin frymërat e ndyra." Po pse këto dy faktor kanë fuqi? Kemi folur vazhdimisht dhe flasim për to, madje edhe i rekomandojmë si vetes tonë, por edhe të tjerëve, që të mbajmë sistematikisht këta dy faktor në jetën tonë, gjatë gjithë jetës, dhe së dyti të intensifikojmë në kohë të undimesh pra këto dy faktor, lutje dhe kreshmim, agjerim. Lutja, sepse lutja në bashkon me Perëndin, në ndryçon mendjen, fuqizon vullnetin ton dhe dëbon demonët. Dhe kreshma pastron trupin dhe çrënjos pasionet dhe dëshirat. Pas e kuptuam pra historin, mesajet që për cilë ngjarja, letë mendojmë se për çfarë na shërben në realitetin e sotëm kjo. Në fakt, të shumta janë dobit që ne përfitojmë. Gjithse cili le të nxjerr sa më shumë që mundet dhe le të mendojë sot, por edhe ditë të tjera në vazhdim. Në mes tyre do të theksojmë që besimi ynë është dhe themelohet në besimin që kemi ne drejtuar personit të Krishtit, në mësimet e tij, në jetën e tij dhe në veprat e tij. Dhe jo thjesht në mrekullitë çudit e tij. Besimi ynë themelohet në doktrinën e tij. Çudirat ndikmojnë dhe fuqizon besimin ton. Por nuk themelohet besimi në çudira. Çudirat përveç Zotit mund të bëjnë dhe të tjerë, me teknika të ndryshme apo edhe satanaje me njerëzit e tij mund të bëjnë. Por besimi vërtet themelohet tek doktrina e vërtetë. Besimi ynë ka fuqi dhe pushtet, madje edhe mbi demonat dhe mbi frymërat negative. Patjetër kur ne i besojmë Krishtit dhe jemi të bashkuar me të. Shërimi i sotëm është dhe bëhet pikë referimi dhe orientimi në raste të vështira dhe të ndryshme. Dhe kështu ne i drejtohemi Krishtit, nxënësve të tij, apostullëve, klerikëve dhe atyre që ndjekin Krishtin. Dhe jo të lypim ndihmesën në thonjza të shëruesve apo të çuditbërësve, magjistarëve pra, që i lidhin me mënyra dhe marifete demoniake, që thonjë dhe udhëzojnë njerëz të ndryshëm duke bërë viktima. Duke i thonë: "Pi ujë nga kjo me këtë letër të lexuar." Apo ujë me zhivë dhe spërkatje veten apo shtëpin, apo mbani këtë nusk apo këtë letër, mbaje këtë lëkurë gjarpri se do të shpëtoj dhe do të mbroj,
apo vendos në krevat këtë gjë apo atë gjë tjetër, letra, flok, çelësa, thoj e tjerë. Madje dhe rroba dhe foto të lexuar nga magjistarët. Apo në vazhdim të drejtohen bestytnive dhe ëndrave dhe të gjejnë interpretim nga to. Të gjitha këto jo vetëm që e lidhin vetë vetën me demonin apo me demon dhe fuqi satanike, por edhe e robërojnë vetën dhe dëmtojnë edhe të tjerët, madje i tulatin, i ofrojnë zgjidhje të përkohshme duke i larguar nga Perëndia, por edhe nga njerëzit. Madje kim edhe nga to raste që i përdorin këto marifete të tilla për të kryer dhe fejesa dhe martesa të detyrueshme, duke i ftohur dhe i larguar njëri tjetrin brenda çiftit, pra. Apo gjoja t'i afrojnë më tepër, por kanë shkatruar ndërkohë, kanë shkatruar veten e tyre, kanë shkatruar familjen, kanë shkatruar shoqërinë dhe hyjnë në vuajtje të dukshme dhe të padukshme, dhe në vuajtje të përjetshme. Kështu fillon ferri i tyre dhe nuk mbaron kurrë, qoftë ata nuk do të pendohen. Prandaj kujtes, iniciativave gjoja për të mirë, në thonjza pra, për të mirën e të afërmve, apo të bijve të tyre, apo të prindërve, por gjithmonë larg Zotit, larg Krishtit. Kujdes pra iniciativave pa Krisht, pra iniciativave si të prindërve, ashtu edhe të fëmijëve. Kujdes këshillave të mos shkojnë në kishë. Kemi edhe këshilla të tilla, prindrish apo edhe fëmijësh, që nuk nevojitet të shkojnë në kishë, apo nuk duhet të shkojnë në kishë. Apo dhe zgjidhje çështjes të ndryshme me forma negative. Dashuria e Perëndisë është e madhe. Le të kemi kujdes pra. Edhe nëse ka ndodhur gjëra të tilla, bashkimi me Krishtin do të sjellë pastrimin, rehabilitimin ton. Dhe ky bashkim do të fillojë me pendim rrëfimin, duke u larguar nga këto të këqija, duke u distancuar dhe duke dënuar, dhe në vazhdim me misteret e kishës, me kungimin e shenjtë, duke bërë kryqin, duke marrë ajazmën, duke u lutur dhe krishmuar dhe duke u dhësuar për etërve të kishës. Pra le të themelojmë besimin tonë te Krishti dhe çfarë ai na mësoi dhe na udhëzoi me jetën dhe veprat e tij. Amin.